Vetëm kjo ngjarje e djeshme, një atentat me armë zjarri ndodhi në qendër të qytetit të Rrëshenit, ku përpasoi një person humbi jetën, ndërsa tre të tjerë mbetën të plagosur. Viktima është identifikuar si Martin Bardhi, ndërsa ngjarja dyshohet se ka motive hakmarrje. Por për të folur për ngjarjet kriminale në vendin tonë, ngjarjen e djeshme, pra ku mbeti i vrarë Martin Bardhi, por edhe ngjarjen e sot me mua në studio është gazetari Dritan Laçi. Dritan, mirë se erdhe. Vrasja e djeshme, hakmarje është diskutuar vazhdimisht për vrasja e djeshme është në vazhdim të shumë ngjarjeve që kanë tronditur Rrëshenin në vitet e fundit, ngjarje që fillon që në vitin 2016 kur vritet në në mes të Rrëshenit një lokal, vritet Sajmir Jaku, drejtori i OSHE-s për zonën e Veriut dhe që pasohet pastaj me një zinxhir vrasjesh të cilat shpërndajnë në sa në Itali, sa në Belgjik dhe sa në Rrëshen. Një vrasje, le të themi, mizore, për nga mënyra e interpretimit të tyre. Pra, po di shikosh do në të gjitha, sepse kush e njef Rrëshenin di shumë mirë do në që ka një qendër të vogul në mes të saj me disa lokale, dhe të gjitha këto vrasje janë kryer pikërisht në këtë lloj sheshi. Pra, edhe Kastriot Reçi, i cili është një nga viktimat e gjithë tyre atentatëve, i cili u ekzekutua me sniper gati 2 vite më parë, u vra pikërisht në përball lokalit të tij, aty ku ai mendonte domun që ishte më i sigurt se kudo që ishte. Pra, edhe ngjarja e djeshme ka të njëjtën dinamik. Pra, Martin Bardhi në këtë rast vritet në lokalin e tij në praninë të tre personave të tjerë. Pra, ekzekutorët në këtë aspekt nuk kursejnë më askund. Në qëllimet e tyre janë gati doon që të vrasin këdo për të eliminuar viktimet e tyre. Ajo që është e paqartë në rastin e djeshëm është se si viktima është liruar nga gjykata e Lezhës. Sepse ai ka qenë në arrest me burg, pra nuk ishte dënuar ende. Pa. Për një vrasje të cilën e kishte kryer, jo vrasje, fal, për një tentativë vrasje. Vrasje mbetur tentativë. Tentativë të cilën ai e kishte kryer së bashku me djalin e tij. Pikërisht 6 muaj përpara se vetë të humbte jetën. Pra nga dita e djeshme kishin kaluar vetëm 6 muaj. Dhe ku dyshohet që në këtë vrasje të djeshme është sërish familja Reçi, por këto ngelëm te pjesa e dyshimeve. Fakti që se ta mbyllë këtë pjesë. Fakti që disa ngjarje kanë ngjashmëri me njëra tjetrën. Kemi për shembull një ngjarje të ndodhur para 2 muajsh, ku vra një njeri në Lezhë. Dhe që supozohet donë që edhe ajo është për hakmarrje, i cili edhe ai u vra 3 muaj pasi ishte ekzekutuar Ardian Nikolaj. Të lutem të mendosh donë që bandat nuk është grupet e kriminale nuk është se po lënë më shumë gjurm. Ata po lënë shenjën e tyre në vend ngjarje, në kohë, në të gjitha. Dhe vetëm që që është pa aftë këtu për të zbuluar autorët, është policia. E kuptoj. Gjithsesi, kam përshtypjen çështjet janë bërë pak më komplekse për shkak të përdorimit të personave të specializuar në ekzekutimin e autorëve. Pra, përgjithsisht them, se nuk e dim në rastin konkret, pra nuk po ndodh siç ishim mësuar më përpara që fiset ishin vetë ata që merrin hakun njëri tjetrit, por po paguajnë persona të tretë. Mund ta kuptoj në një rast të tillë, por shumë siç ishte vrasja me sniper e Kastriot Reçi, dakor. Që ai u larguaj veshur dhe sigurua, veshur, nuk zgabo, veshur, ja? Sigurua një vrasje deri diku e sofistikuar, unë kam ndjekur si si dosje. Por që në një territor si Rrëshenit, në mes të ditës. Policia, afër komisariatit, ndoshta ndodhet shumë afër aty se aq janë aq është gjithë qyteti, po prandaj them se po ishte në Tiranë. Po, qytet Rrëshenit, por që autorët të largohen, të djegin makinën, të kenë gjithë kohën e tyre dhe policia sërish të shprehë një lloj paaftësie të tillë për mos të kapur asnjë prej këtyre, se nuk është ngjarja e parë, janë shumë ngjarje të tjera, vrasin natën, vrasin ditën, këto dhe të vetmi që zhduken si ije janë bandat kriminale. Përsa i përket pasaj autorëve, grupet kriminale në Shqipëri që kanë sigurisht kanë para, kanë kryesisht marrin dhe nga jashtë, marrin nga Kosova, marrin nga Serbia persona që rekrutojnë vrasin me pagesë, kryesisht marrin dhe pjestar ish efektiv të forcave tona ushtarake ose se jashtë dhe i përdorin për ngjarje të tilla, sigurisht flasin gjithmonë kur janë ngjarje të sofistikuara, po edhe ngjarje të tilla. Ne pam rastin e Ardian Nikulajt. Pikërisht. Se si erdhën vrasësit nga
Vrasin nga Portugalia, tjetër nga Anglia. Por dhe aty, por si u kthyer sërish asaj ngjarje, pati një hetim të shpejt, kupton, dhe që për autoritetet britanike ngelet i dyshimt. Pra, puna që bën këtu drejtësia, thjesht nga presioni i disa faktorëve, nuk çon drejt një hetimi të plot. Dhe pasaj çon në dështimin e sigurimit të provave, po të kjo është. Kështu që në rastin konkret, thash dhe herë, nuk e kuptoj domosdoshmë se si mundet në sepse kush e di rrëshenin di shumë mirë domosdoshmë që ka një rrugë hyrëse shumë të ngushtë, ku është shumë vështirë të dalësh atje dhe jo më pasaj të shkosh në një fshat sikzigje dhe po. Në gjithë këto vrasje që kanë ndodhur mes këtyre dy fisëve. Dhe është pak e çuditshme domosdoshmë sepse kjo është po kjo policia e cila para dy javësh bëri një mega operacion që quhet Tempulli, ku tha se vurin dispozicion 3000 policë, ngriti helikopterë në ajër. Dhe është pa aftë, të kuptohet, të kapi një grup brenda një territori të caktuar. Ose duhet që komisariati i Rrëshenit le themi të shkrihet, se do mund të ketë dhe lidhje të brendshme të krimit të grupeve të fuqishme të zonës, kupto? Ose duhet ta marrë autoritetin një komisariat tjetër në këtë rast. Po, e kisha pyetja ime ishte në gjithë vrasjet që kanë ndodhur mes dy fisëve deri tani përveç dyshimeve, ka pasur ndonjë autor? Deri tani ajo që dihet është që aty ka një përplasje midis fisëve Reçi dhe Gjini. Një përplasje që supozohet që ka lindur për shkak të prishjes së pazareve të drogës. Edhe në një dosje që ne e kemi publikuar të Salmir Jakut në telefonat që u hapën, telefonat e ti celular, u konstatua do në që a i kishte biseda që lidheshin me drogën. Por, tash dhe njërë, këto janë përplasje dhe cilat pësaj nuk do në ka kaluar në një loj situatë cila ka dalë jashtë kontrolit. Pra, ka rridur dire aty, sa që kemi pasur shpërtimet fuqishme, le dim shumë mirë, të kura e diçka më poshtë të kura e Vasil Shambos, në mes të Tiranës, vrasin e prengë Gjinit. Pra, ata ka kaluar tashmë në themi territorin e tyre, territorin e Rrëshenit, dhe posulmojnë kudo që janë personat për cilat ata kanë. E kuptoj, jo, përveç dyshimeve që janë dy fisët, ka pasur ndonjë përgjegjës në gjithë këtë kalvarin e vrasjeve që të shkoj para drejtësisë të... Deri tani nuk ka asë një person përgjegjës për këto vrasje të kryera midis dy familjeve. Pra, vetëm thjesht dihet që janë këto dy familje, por asnjëherë nuk ka kusht dikush pas hekurave, kuptoj, i cili edhe për të rrëfyer se çka ka ndodhur midis këtyre dy familjeve. Pra, deri tani, të gjitha hetimet kanë ngelur në një pikë ose në një element ose zonë të verbër ose qarre, ku nuk dihet asgjë për te plumbave që ata lëshojnë ka shi njëri tjetëri. Gjatë kohëve të fundit kemi parë shumë gjarë në fakt, por duket se hetimi i tyre dhe shkuarat deri në fund është problematike për shkak të inkriminimit edhe të policëve apo dekonspirimit të shumë aksioneve. Po merë ndonjë mas policia, sepse tashmë në zonat të vogla si Mirdita, Rrëshenja, apo të tjera... Fakti që brënda një periudhe të shkurë të rëkore, prej 6 muajsh, kemi dy ngjarje, pra atentatin ndaj nipit të Kastriot të Reçit dhe atentatin e djeshëm, ndaj personit i cili sulmoi makinën e blinduar të nipit të Kastrit të Reçit, dhe thotë që aty nuk është marrë asnjë mas. Dhe vazhdon që Rrëshenit jetë në këtë lloj terrori. Se përse policia ose nuk ndërmerr masa, kjo është gati pa kuptueshme. A për shkaqe politike, këtë nuk e di, këtë gjë nëse një fis apo tjetri janë të lidhur me politikën lokale apo diçka më tej, kjo është akoma e pa... Por mund edhe punojnë se policisë të lidhura me fiset, se 2-3 fise përbëjnë këto qytetet e vogla në... Pa tjetër, sepse neve në Shqipëri, vazhdojmë akoma të ecim me mendimin të fortit të zonës, ata me vërtet janë të fortë në kuptim edhe financiar, këto, sepse janë njërës në që kanë lëvizur drogën dhe jashtë Shqipëris, ta që njërë kanë qenë pozicionuar midis Italisë dhe Belgjikës dhe sigurisht që kanë pas lidhje të forta dhe jashtë tyre. Dhe ne dim shumë mirë që ato para pastaj vinë në Shqipëri dhe përdoren për qëllime të tjera që tashmë janë të ditur, qoftë edhe elektorale. Sigurisht. Besoj dëgjove pa gazetarin tonë, këto janë informacionet e parë, në fakt pasi një ngjarje e mbrëmshme ka ndodhur rreth mesnatës, por duket se shumë dyshime plagosja një vajze, një vlla në burg në Spanjë, vetë me aktivitet në Gjermani. Shiko, kur kryon profilin e një viktime, gjithmonë do
themi është i pafajshëm, është djalim mirë, gjitha. Po të vim pastaj të shohim me çfarë merret, kush është dhe po. Vetë natyra e eliminimit në orët e para të mëngjesit tregon shumë shka. Ne jemi në një periudhë tani të vitit që është muaj shtator ku le të themi është korrur kanabisi nëpër Shqipëri, djemt kanë punuar gjatë nga muaji mars deri në gusht dhe tani fillon ai pjesa e pazareve. Gjithmonë muaji shtator sjell dhe prishjen e pazareve dhe sjell dhe viktima të shumta. Nuk mund të flas dot për rastin konkret. Po në përgjithësi, po flas nuk për rastin konkret sepse duhet parë në dinamikë, nuk mund dalin dot në një mendim paraprak se çfarë ka ndodhur. Por faktin donon që ka të afërmët e tij të ngushtë, të cilët janë të arrestuar për vepra të rënda penale dhe ka vënë dhe pasuri nëpërmjet këtyre të afërve, do thotë që diçka mund të ketë në këtë aspekt, por mund të jenë thashë aspekte tjera që janë të pahetuara. A është shqetësuese fakti që përgjithsisht konfliktet që kanë në vendet të Bashkimit Evropian apo vendet të tjera për trafikun e drogës vinë dhe ekzekutohen në Shqipëri? Patjetër, dikur neve do le të themi që importonim krimin, pra e merrnim nga Shqipëria dhe e çonim në jashtë. Me kalimin e viteve individë shqiptar janë kthyer në shumë fuqishëm ose kanë marrë le të themi frenat e krimit në kryesisht në vende si Italia, Holanda apo dhe Belgjika dhe shumë vrasje e kanë gjenezën e tyre kanë pikërisht në këto vende. Kemi për shembull ngjarjet e Elbasanit, një seri vrasjesh atje ku të cilat edhe këto janë transferuar në Belgjikë ose kanë ardhur nga Belgjika. Përgjithsisht janë portet e Hollandës, të cilat përdoren për trafikimin e drogës që vjen nga Amerika Jugore dhe pastaj kalojnë nëpërmjet Italisë. Dhe ku shqiptarët kanë një rol, le të themi një rol të tyre në kryesor. Dhe sigurisht pastaj duke ardhur në Shqipëri, duke investuar, ata kanë dhe përplasjet e tyre me persona të tjerë, sigurisht prishja pazare pastaj sill një zinxhir dhe natyra e vet shqiptarëve, të cilët një prishje pazari pastaj kalon në gjakmarrje apo akmarrje të gjatë. Është e vështirë për tu kontrolluar, sepse tashmë një njeri që investon gjithë ato para, ndërkohë që në Shqipëri nuk ka asnjë aktivitet. Nuk besoj që është e vështirë sa kohë doon që politika i përdor këta individ në fushata elektorale. Ne dim shumë mirë në Shqipëri tronditet shpeshherë euro gjatë valuta gjatë periudhës elektorale, kështu që dhe këto janë paratë të cilat kryesisht vinë nga krimi dhe sigurisht në një kundër shpërblim që i merret krimi, këta lihen të lirë ose drejtësia tregohet më dorë lëshuar ndaj tyre. Politika ka nevojë t'i mbajë afër sepse këta janë të fortët e zonës, sigurojnë vonat. Pra janë një ambar votash në këtë rast dhe këto para shërbejnë, por sigurisht që pjesa tjetër pastaj brenda grupeve kriminale është ajo pasaj që ne shohim edhe në për film. E vërtetë, frymëzohen. Frymëzohen. Dhe të falenderoj shumë që ishe me ne. Shumë falenderoj për jush.